Profesor, një shumë përshvit në kërë qytet të javë. Vazhina kënë pas një problematike në ndeshën e kupës me humje, por së të mosh me dëmtime. Si e gjendja skuadrës? Po. Po sigurisht se në bas humbjes me Ignatin, mire cekët edhe ju se ndoshta ma shqetsu se një ndër problemet që kemi janë edhe lëndimet e vogla, por besoj që se edhe ato lojtare që janë në ku këto tre ditë janë gjendje më të mirë dhe do të jenë të gatshëm nesër për informacion, do të jenë të gatshëm për lojë. Duke përfshirë Smaili? Vetëm Smaili është diskutabil. Do udhtoje me ne, po edhe sot do e shohim në stërvitje. Një sfidë shumë e rëndësishme besoj nesër ndaj Partizanit, ku nuk lejohet humbje për të mbajtur vendin e tij. Po, sigurisht se ndeshje me rëndësi, ndesh derbi loj, ku përveç rezultatit pozitiv, sigurisht se është edhe ajo ona e prestigjit, ashtu që gjatë ditve lojtarët janë të motivum, edhe janë të vetëdijshëm se rezultati pozitiv në mban, ndoshta jo se në mban, por sigurisht se ndoshta një përparësit do të kjena deri në fund të kampionatit. Prove, do të ishtë t'i kashëm një pik? Po tash këtë situatë, a është e arsishme të orientohesh për pikën, ose të fillojsh lojen për një pikë, por sigurisht se edhe pozita tona, edhe pozita jonë e Vllaznis edhe e Partizonit, sigurisht se është e pranueshme edhe një pikë, por me gjitha të thash është e lojë ku mendimi im është se nuk duhet të orientohena shumë në mbrojtje, ajo do mvarët prej hecurisë ndeshjes. Në aspektin psikologjik, pas të ndeshjeve, në zgjedhje të mira, e shkuadra, okej? Besoj që po, ne kemi bisedu, kemi pas edhe disa mledje në këtë drejtim. Sigurisht se është evidente se ne ndoshta problemin më të madh në këto tre ndeshje të kishim disa lojtarë që janë jashtë forme, por mendoj se ajo ndoshta është e kalueshme edhe për nesër duhet të jenë sigurisht se për të nxjerrë rezultat pozitiv duhet të jenë krit në element. Duhet një stadium të mirë me rëndëdhënie. Avantazh për Vllaznin? Po, mendoj se një ndër faktor të rëndësishëm për një lojë ose pa për ekipin tapë ata që din sigurisht se është fusha e mirë. Pritin nga tifoz, Shkodranë si gjithmonë, nga ndeshjet e Vllaznis, që do vështë në kërë qytet ku përkos Shkodranë që jetojnë Shkodër, pa shumë Shkodranë që jetojnë e Tiranë që e mbështesin Vllaznin, një element pozitiv? Po, sigurisht element pozitiv. Unë shpeshherë e kom përmend punën e tifozve, sepse thash janë shumica edhe lojtarve që janë cu me të kjetë tifoz në lojat e Vllaznis, ashtu që sigurisht se motivim shtes janë edhe ato. Pas 12 ndeshjes, me rezultate pozitive, 3 javë dhe fundit pa fitore. Do të jetë Vllaznia në gjendje ta kalojë këtë moment disi fitore? Po tash ne mundohen atë sa më shpejt dalim prej kësaj situatës që imi, edhe pse në tabelë nuk ka ndiku, por a shkurtua jo diferenca që kemi pas prej vendit 4, shembul, pa edhe të 5, ashtu që kemi punun këtë drejtim që sa ma shpeta të i kalujmë këtë situatën që e kemi. Në fakt, ka shenë vetë Partizani që i ka kërkuar ndeshën që gjuhet e stadiumi kombëtar, por realisht edhe Vllaznia ka fatë në këtë stadiumi, ka tregur edhe herë të tjera se me luan spektakel. Po, ne gjdo herë e kemi përmend këtë punën e fushës, është shumë më rëndësi për Vllaznin të jetë fusha e mirë.
fushë e mirë, sepse thash, fushë e mirë është një ndër faktorët të rëndësishëm se çfarë loje do të zhvillosh.